Përshëndetje të nderuar teleshikues, këto janë lajmet orës 16 këtu në Klan Plus. Ju njëjmë fillimisht me titujt kryesor. Një 37 vjeçare arrestuar në akuzën e ngacmimeve seksuale ndaj bijës u la në burg sot nga gjykata e Korçës. Ai e ka mohuar akuzën, por prokuroria transmetoi një audio regjistrim skandaloz që vajza i kishte bërë të atit i cili i kërkonte me këmbgulje të kryenin marrëdhënie seksuale. Kontrollet përmes dronëve kanë lehtësuar punën e policisë për të identifikuar zonat e mbjella me kanabis. Në fshatrat e kryes u zbuluan disa parcela të bëra gati për mbjellje dhe ledhet me ujë që do të shërbenin për vaditjen e bimëve gjatë verës. Më parë, këto inspektime kryeshin nga Guardia di Finanza italiane. Qeveria forcon ligjet për të ndaluar qytetarët të hedhin veturinat në mjediset publike, por në Rogozhin është vetë kompania e pastrimit dhe bashkia që pasi i grumbullon veturinat në qytet i shkarkon në lumin Shkumbin. Prej vitesh lumi shërben si landfill. Për të tretën ditë me radhë numri të prekurve nga korona vazhdon të jetë relativisht i lartë. Sot u njoftua për 17 të rinj, të cilët i shtohen listës së të infektuarve. Megjithatë, nga spitali vazhdojnë të dalin pacientë të shëruar dhe prej 2 javësh nuk është shënuar asnjë viktimë. Kryeministri Rama paralajmëroi lehtësim total që nga e hëna, ndërsa në fundjavë në Tiranë dhe qytete të tjera shënohen situata absurde. Rrugët e tregjet janë të ngarkuara me makina e njerëz, ndërsa patrulla policie vazhdojnë të vendosin gjoba në përpjekje për të penguar qarkullimin e lirë. Italia, vendi më i goditur nga korona në Europë, do të marrë frymë nga dita e hënë. Qytetarët do të lëvizin brenda qyteteve dhe rajonit. Gjithashtu një pjesë e mirë e bizneseve do të rinjësin aktivitetin. Qeveria greke urdhëron hapjen e plazheve që nga kjo javë për pushuesit vendës. Dhe tani do t'ju njohim më gjërësisht një 37 vjeçari arrestuar në akuzën e ngacmimeve seksuale ndaj bijës është lënë në burg sot nga gjykata e Korçës. Ai e ka mohuar akuzën, por prokuroria transmetoi para gjykatës një audio regjistrim skandaloz që vajza i kishte bërë të atit i cili i kërkonte me këmbgulje të kryenin marrëdhënie seksuale. Rodolf Merolli, denoncuar për ngacmimin seksual të vajzës së tij, nuk i ka pranuar akuzat në sallën e gjyqit. 37 vjeçari ka mohuar para tokave të zeza ta ketë kryer një veprim të tillë me të bijën 18 vjeçare, por deklaroi se ka qenë i dehur. Pavarësisht pretendimeve të tij, gjykata e la në burg 37 vjeçarin nga Maliqi. Ai u denoncua nga vetë 18 vjeçaria e cila vuri në dispozicion të autoriteteve edhe një audio ku dëgjohet babai teksa kërkon të kryej marrëdhënie seksuale me të. Po ti e babai im. Është nuk e Jene vetë o ba. Po më ke vlato, jenë Terezi. Nëna e 18 vjeçare su shpreh se nuk ka qenë në banesë në atë moment, pasi ishte ndarë para një viti me babain e vajzës. Kishte thënë fjalë banale vajzës, ca fjalë që smutja të ishte, se e ka e vlat. Kontrollet përmes droneve kanë lehtësuar punën e policisë për të verifikuar zonat e mbjella me kanabis. Në fshatrat e kryes u zbuluan disa parcela të bëra gati për mbjellje dhe ledhet me ujë që do të shërbenin për vaditjen e bimëve gjatë verës. Ndryshe nga vite të tjera kur identifikimi i parcelave me kanabis është bërë nga ajri mendimën edhe të Guardia di Finanzas ose nga efektivët e policisë të cilët shkelnin në këmbë çdo zonë, kryesisht ato malore. Të vit janë vënë në funksion dronët e uniformave blu. Operacioni i parë i vëzhgimit të territorit është bërë në fshatrat e Krujës, një nga vatrat e nxehta të kultivimit të drogës në vend. Gjatë këtij operacioni policia njofton për gjetjen dhe shkatrimin e 59 lerave të ndërtuara me plastmas për të grumbulluar ujë për kultivimin e bimëve narkotike. Gjithashtu janë identifikuar edhe 41 vende të hapura në zona të pyllëzuara, ku do të mbillej lënda narkotike. Kujtojmë që edhe në një raportim në parlament kryeprokurori Olcian Çela deklaroi se është rritur kultivimi i kanabisit dhe përmendi Krujën si një nga zonat ku janë shtuar parcelat, bashkë me Shkodrën dhe Vlorën, por diçka e tillë u hodh poshtë nga kryeministri Rama një ditë më pas, në një konferencë online me gazetarët.
Qeveria forcon ligjet dhe kodin penal për të ndaluar qytetarët të hedhin mbeturinat në mjediset publike, por në Rogozhin. Është vetë kompania e paguar nga bashkia që pasi grumbullon mbeturinat në qytet i shkarkon në lumin Shkumbin. Kjo për faktin se prej vitesh bashkia nuk ka ndërtuar një vend të grumbullim për mbetjet dhe si e tillë ka shërbyer dhe shërben lumi. Këto janë pamjet e shumë lumenve në Shqipëri. Qese dhe mbetjet të tjera kanë përfunduar këtu pas janë hedhur nga banorët në natyrë. Për të frenuar këtë situatë, Ministria e Mjedisit hartoi edhe një projekt ligj për ndalimin tërësisht të përdorimit dhe prodhimit të qeseve plastike, ndërsa në kodin penal, ata që hedhin mbetjet në natyrë tashmë dënohen edhe me burg. Por çfarë ka zgjidhur kjo? Ndërsa qeveria forcon çdo vit ligjin për të frenuar ndotjen e mjedisit në Rogozhin, vazhdon të ndodh një akti pa precedent. Kompania që pastron qytetin i shkarkon mbeturinat në lumin Shkumbin. Edhe pse në ligj parashikohet dënim me burg për ata që kryen krime mjedisore, pushteti vendor është detyruar që fillimisht të pengojë rrugën me armë të këtij kanali. Ndërsa qeveria përpiqet të disiplinojë qytetarët e paedukuar, janë vetë institucionet që hedhin mbeturina në lum. Ky vend në breg të lumit Shkumbin është pikërisht landfilli i Rogozhinës. Mund të jetë qyteti i vetëm në Europë që për landfill përdor lumin që i kalon pranë. Kompania që përgjigjet për pastrimin e qytetit të Rogozhinës është Viola Green. Pak ditë më parë, Inspektoriati i Menaxhimit të Territorit e gjobiti atë me 2 milion lek pikërisht për këtë veprim. Por duket se në Rogozhin kjo gjobë nuk e zgjidh problemin, pasi ngërç që fillon më herët. Qyteti prej kohësh nuk ka patur një vend depozitimi për mbetjet dhe për këtë ka përdorur dhe përdor pikërisht lumin Shkumbin, i cili thjesht i transporton ato në det që është vetëm pak kilometra larg që këtu. Në bashkinë Rogozhin nuk u lejua dhe nuk ka ligj, nuk ka hapësira ligjore që të ndërtohet një landfill i tillë për të mbetjet. Në atë ambient, atje ku ndodhet për momentalisht derdhjet i hedhjet gjithë mbeturinave, ato janë në mënyrë klandestine, në mënyrë të paligjshme. Duke qenë një bashki e kësaj kategorie, ne nuk kemi dot hapësira financiare dhe hapësira të mundshme për të përballuar situata të kësaj natyre. Duke patur parasysh që 1 ton plerë do 30 euro për të çuar në një landfill, problemin e pranimit dhe problemin e faturës financiare e cila është rëndon mbi taksapaguesët dhe mbi investimet e kësaj bashkie. Për këtë zonë të ndotur në breg të lumit, bashkia thotë se ka një projekt tjetër, por ka nevojë për fonde që ta transformojë. Ne kemi marrë një vendim të Këshillit Bashkiak me shumë këmbgulje për ta kthyer atë vend në një vend atraktiv turistik për sa i përket të ndërtimit një pylli, i cili do jetë shumë edhe do japi efekte shumë të shpejta. Kështu që ne presim që me ndihmën e edhe të pushtetit qendror. Deri tash nuk kemi marrë ndonjë përgjigje nga Ministria e Mjedisit, ndonjë përgjigje i cila do na financojë apo do japi ndihmën e nevojshme. Bashkia Rogozhin, e cila nuk ka ende një vend zyrtar dhe legal të depozitimit të mbetjeve, menaxhon zona turistike shumë të frekuentuara, ato të Spylles dhe të Vila Bashtovës, zona që janë ndër më të ndotura në vend, pikërisht nga mbetjet që shkakton në det lumi Shkumbin. Që prej vitit 2011 Shqipëria ka një ligj për menaxhimin e integruar të mbetjeve që detyron ndarjen e mbetjeve në burim në mënyrë të diferencuar dhe riciklimin e tyre. Por ende në 60% të territorit mbetjet urbane nuk mblidhen fare dhe në zonat rurale ato përfundojnë në përprejnë e lumejnë. Nëse ideja e kryeministrit Rama për të mos rinovuar asnjë leje shfrytëzimi të hapësirave të plazhit këtë vit nga sipërmarrës privat do të zbatohet, këtë verë pritet që gjithë hapësira e plazheve të jetë publike. Për herë të parë kjo që nga koha e komunizmit, kur Bregdeti filloi të pushtohej nga ata që quhen si pronarët e plazheve. Ky është plazhi i Gjerit të Lalzit, një nga më të mëdhenjt në vend. Gjatë verës këtu gjejmë freski pjesa më e madhe e banorëve të kryeqytetit, pasi është edhe plazhi më i afërt me Tiranën. Vit pas viti, pushteti vendor ka dhënë leje për ndërtimin e këtyre lokaleve dhe një herëzisht shfrytëzimin e hapësirave të plazhit. Këto hapësira quhen plazhe private, edhe pse deti dhe rëra nuk kanë asnjë pronar zyrtar. Vendimet dhe ligjet për të ruajtur raportin midis plazheve publike dhe plazheve private janë shkelur vazhdimisht, derisa sot nuk ka një tabelë që tregon plazh publik. Por kryeministri Rama ka hedhur idenë që këtë vit lejet për plazhet private të mos rinovohen më, që do të thotë se në këto hapësirë nuk do të ketë më shezllone dhe qytetarët do të duhet të vinë me çadrat e tyre, pa qenë të detyruar të paguajnë para për rërën, detin dhe diellin. Kryeministri e cilësoi këtë si plazhin e Qëmotit,
ku në Shqipëri nuk njiheshin shezllonët dhe rëra ishte e të gjithëve. Këto qindra lokale e restorante do ta ushtrojnë aktivitetin e tyre pa patur të drejtën të bëjnë biznes me rërën. Nga një plazh ku nuk kishte një hapësirë publike, tashmë do të eksperimentojnë një plazh ku nuk ka shërbime private. Të inatosur me abuzuesi që zottuan çdo hapësirë të Bregdetit me lejen e pushtetit, qytetarët e mirëpritën këtë ide. Por a mund të përballen pushuesit me probleme të tjera? Ndërsa e dorëzoi plazhin në duart e privatëve, qeveria dhe pushteti vendor nuk ka bërë asnjë investim, nuk ka dhoma zhveshje, nuk ka tualete, nuk ka dushe për shplarje. Të gjitha këto shërbime ofrohen nga ata që quhen pronarët e plazhit, madje edhe vend parkimet e makinave janë ndërtuar nga privatët. Nuk dihet nëse ata do t'i ofrojnë falas tashmë këto shërbime. Ata që e mbajnë mend kohën e komunizmit, kujtojnë se deti nuk shërbente vetëm për të freskuar, por edhe për të kryer nevojat personale. Shpresojmë se kjo ide e kthimit të plazhit tek qytetarët të mos e përfshijë këtë detaj. Për të tretën ditë me radhë, numri të prekurve nga korona vazhdon të jetë relativisht i lartë. Sot u njoftuar për 17 të rinj, të cilët i shtojnë listës së të infektuarve. Megjithatë, nga spitali vazhdojnë të dalin pacientë të shëruar dhe prej 2 javësh nuk është shënuar asnjë viktimë. Prej 3 ditësh është regjistruar një numër më i lartë i rasteve të reja, ku edhe sot në vendin ton kanë dalë pozitiv me COVID-19 17 persona. Ndër të gjithë personat e testuar, 48 janë personel shëndetësor. Të gjithë, fatmirësisht, kanë rezultuar negativ. Rastet e reja janë kryesisht në Tiranë dhe në Durrës. 8 raste kemi në Tiranë, 8 në Durrës dhe 1 në Krujë. Hetimi epidemiologjik ka treguar se shumica e rasteve janë kontakte të rasteve pozitive dhe vetëm disa janë raste të reja. Vatër infeksioni ditët e fundit është ndërruar një fasoneri në Durrës. Fasoneria e cila ndodhet pas meje në Lajgje numër 13 Durrës është kthyer në vatrën e re të përhapjes së COVID-19. 16 nga 17 rastet aktive në qytetin e Durrësit i përkasin pikërisht këtij subjekti. 9 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve. Në të gjithë vendin deri më sot janë konfirmuar 933 qytetarë me COVID-19, ku 77% e tyre aktualisht janë të shëruar. Në të gjithë vendin janë 188 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Durrës, në Krujë, në Kamës dhe në Berat. Situata në 2 spitalet Covid është e njëjtë si një ditë më parë. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme. Kemi 19 pacientë të shtruar dhe vetëm 4 prej tyre janë në terapi intensive. Prej 2 javësh tashmë në vendin tonë nuk është shënuar asnjë rast humbje jete nga virusi. Kryeministri Rama paralajmëroi masa lehtësuese, të cilat nga e hëna do të japin frymëmarrje të plotë të shoqërisë, ndërsa në fundjavë në Tiranë dhe qytete të tjera shënohen situata absurde. Rrugët dhe tregjet janë të zhurmshme dhe të ngarkuara me makina dhe njerëz, ndërsa patrulla policia vazhdojnë të vendosin gjoba me pretendimin për të penguar qarkullimin e lirë. Paradoksale mund të quhet situata, sidomos në ato që u etiketuan si zona të kuqe, me masat e vendosura nga autoritetet për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Ekziston ende fasha orare 17:30 për të mbyllur në shtëpi, si dhe e diela karantinë totale për bizneset. Në fundjavë lëvizja bëhet me tune, paradite të moshuarit dhe më pas prindrit me fëmijë. Këto janë masat në fuqi, por kjo është situata këtë të shtunë në Tiranë, një qytet që jeton një ditë më së normale. Në rrugë trafik makinash, lëvizje njerëzish pas një distancë dhe masa sigurie dhe tregje të zhurmshëm. Por ndërsa në qytete, situata është më kaotike se kurrë. Në Bregdet, policia mendon të vërë më shumë rregull. Të paktë janë ata që kanë guxuar të dalin në bregun e Gjirit të Lalzit dhe që më pas janë larguar nga policia. Një ditë më parë, një skuadër policie u bë autore një ndalimi të dhunshëm të një adoleshenti që po lëvizte me biçikletë. Këto janë pamje që shkaktuan një reagim masiv në rrjet, ndaj masave tashmë edhe pa kuptim. Pas këtyre reagimeve, zyrtarët e policisë morën masën e pezullimit nga detyra për njëri nga efektivët që qellojnë ndaj këtij adoleshenti. Në një kohë kur janë reduktuar ndjeshëm ndryshkimet në rrugë, sheshi i teatrit është kthyer në burim gjobash. Policia njofтой sot se ka ndërshkuar dhe u ka hequr lejen e drejtimit 46 personave, të cilët qëndronin te godina e teatrit, për të cilët është marrë vendim të prishet. Mes tyre është edhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi dhe një pjesë e madhe e drejtuesve të kësaj partie që u bashkuan protestës për teatrin. Italia, vendi më i goditur nga korona në Europë, do të marrë frymë nga dita e hënë. Qytetarët do të lëvizin brenda qyteteve dhe rajonit. Gjithashtu një pjesë e mirë e bizneseve do të rinisin aktivitetin, ndërsa nga data 3 qershor do të lejohet lëvizja e lirë e njerëzve dhe mallrave në të gjithë territorin e vendit.
Rastet e pakta të vdekjeve dhe infektimeve në këtë fazë të dytë i kanë dhënë mundësi Italisë që të heqë kufizimet. Në bazë të dekretit të ri, nga data 18 maj deri në datën 31 korrik 2020, me anë të urdhëresave shtetërore, njerëzit tani mund të lëvizin lirisht nga një qytet në tjetrin për aktivitete prodhuese dhe tregtare. Po ashtu, nga data 18 maj deri në datën 2 qershor, do të lejohet lëvizja e lirë nga një komunë në tjetrën brenda të njëjtit rajon. Nga data 3 qershor, Italia do të lejojë lëvizjen e lirë në të gjithë territorin kombëtar, gjithmonë duke parë kurbën e epidemisë, si dhe në përputhje me kufizimet e rregullorëve të vendosura nga Bashkimi Evropian, ashtu siç vepruan vendet baltike. Nëse qytetarët do të udhëtojnë nga një vend në tjetrin, do të matet temperatura, dhe nëse rezultojnë mbartës të COVID-19, do të duhet të kthehen dhe të qëndrojnë në karantinë për gati 14 ditë. Po ashtu, duke filluar nga kjo hënë që vjen, Italia do të rihap parukeritë, objektet e kultit, berberët, palestrat, plazhet, pishinat dhe pjesën tjetër të dyqaneve që ishin të mbyllura, por gjithçka do të jetë sipas protokolleve të OBSH-s, duke ruajtur distanca dhe ku njerëzit do të duhet të pajisen me maska dhe doreza. Aktivitetet tregtare dhe prodhuese do të jenë të hapura dhe do të duhet të respektojnë protokollin kombëtar të sistemit të sigurisë së shëndetit në punë dhe atë të distancimit social. Më herët, gjatë javës së kaluar, qeveria miratoi një paketë për gati 55 miliardë eurosh për të kompensuar familjet dhe bizneset që po vuajnë nga kriza e pandemisë. Italia kishte një prej bilanceve më tragjike të vdekjeve për shkak të COVID-19, por nivelet e infektimit kanë rënë ndjeshëm gjatë ditëve të fundit. Në këto 24 orë, numri i viktimave është rritur me gati 242, duke e çuar numrin e përgjithshëm të tyre në 31.610 vdekje. Greqia po bën gjithçka që të mos e çojë dëm këtë sezon turistik. Qeveria ka urdhëruar hapjen e qindra zonave turistike bregdetare për pushuesit vendas dhe nga data 1 korrik, sipas kryeministrit, pritet të lejohen edhe pushuesit e huaj. Gjithsesi, me vendet fqinje, fluturimet ajrore do të jenë të pezulluara të paktën deri në datën 14 qershor. Ndërsa temperaturat e nxehta po afrohen, vendet e mesdheut po përgatiten për sezonin turistik pas karantinës më shumë se 2 mujore. Nga sot, Greqia ka vendosur të hapë 515 plazhet për turistët vendas në masa të rrepta distancimi fizik për shkak të frikës së rikthimit të epidemisë të koronavirusit. Kryeministri Mitsotakis deklaroi se sipas skenarit më pozitiv, plazhet do të presin edhe vizitorët e huaj duke filluar nga data 1 korrik. Në një hapësirë 1000 metra katror maksimumi do të lejohen deri në 40 persona, ndërsa çadrat e diellit duhet të vendosen 4 metra larg njëra tjetrës. Shezllonet do të spërkaten me dezinfektant pas çdo përdorimi dhe ndalohet shërbimi për kafe apo pije dhe do të shiten vetëm produkte të paketuara. Sipas vendimit të qeverisë për vizitorët e huaj, turizmi në Greqi pritet të hapet nga data 1 korrik, ndërsa sipas mediave greke, brenda kufinëve të ligjit të BE-s, Greqia do të zhvillojë një diplomaci të turizmit që do të lehtësojë ardhjen e vizitorëve, veçanërisht nga vendet jo shumë të prekura. Megjithatë, qeveria greke ka vendosur të mos i hap fluturimet e avionëve me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut deri në mesin e muajit qershor. Qeveria greke ka miratuar një paketë financiare prej 24 miliard euro për të mbështetur ekonominë vendase, kryesisht turizmin në rimëkëmbjen pas traumës së pandemisë. Në vendin tjetër fqinj, në Maqedoninë e Veriut vazhdon të ketë një ritëm të ulët të prekurish. Gjatë 24 orëve të fundit u shënuan 22 të infektuar të rinë, ndërsa në spitale vazhdojnë të jenë 77 pacient. Një e moshuar ndërroi jetë mbrëm në një spital në Shkup. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në Institutin e Shëndetit Publik janë regjistruar 16 pacientë të shëruar në klinikën infektive në Shkup, ka ndëruar jetë një pacient 79 vjeçare, e shtruar në spital si e dyshuar me COVID-19 më 13 maj, kurse e konfirmuar pozitiv më 15 maj. Gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 462 testime, kurse janë konfirmuar 22 raste të reja me COVID-19. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuarve me COVID-19 në vendin tonë shkon në 1762. Numri të shëruarve është 1267, i viktimave 98, kurse për momentin rast aktive ka 397. Autoritetet shëndetësore në vend njoftojnë se në klinikën infektive në Shkup, në spitalin 8 shtatori dhe spitalet në Manastir dhe Shtip, gjithsej janë të shtruar 77 pacient, prej të cilëve 30 paraqiten në gjendje më të rëndë shëndetësore. Në repartet infektive në Tetov, Kumanov, Veles, Ohër dhe Prilep, gjithsej janë të shtruar 48 pacient pozitiv apo të dyshuar me COVID-19. Kjo është stina e Bollëkut në bujqësi dhe fermerët janë duke nxjerrë gjithnjë më shumë prodhime në treg. Ata janë të vetmit që nuk ka njohur izolime, nuk u mbyllën në karantinë.
Por tashmë fshatarët kanë problemin e tregjeve dhe në Divjak pikërisht për këtë ishte edhe kryetari i Demokratëve Lulzim Basha që bisedoi me banorët lidhur me këto probleme. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha ishte sot në Divjak ku dëgjoi ankesat e shumta të fermerëve, të cilët u shprehën për mungesën e mbështetjes nga qeveria, sidomos në këtë kohë të epidemisë. As i lloj subvencionimi, as i lloj gjë, po mshtore 100 lekë për kile. Populli do buk, do të haj. Jemi të marrur. Një dritë jeshile të paktën aty se për të punuar nuk do ma punoj politika serën më. Serën do punoj vetëm, po vetëm në ndihmë kemi një mbështetje. Situata është alarmante, jashtëzakonisht katastrofë. Jemi drejt falimit. Fermerët thonë se nuk kanë treg për produktet e tyre, ndërkohë që kostot janë tepër të larta. Nuk shitesh, e me çoshin dhe fikat nuk e merrshin. Do detyrohem me hollëm kanal. Mbi 30 magazina maminës janë mbushur me patate nga importi. Janë konkurrent me ne 1 muaj, 2 muaj para se dali Divjaka mban gjithë Ballkani me prodhime. E kanë nëpër frigorifera. I marrin kryesisht nga Egjipti, na sillin neve patate në Shqipëri. Kur Divjaka ka. Patate jonë ishtë një produkt shumë i mirë. Kemi falimentuar dhe unë që jam 60 vjeç, i hedh fajin dhe të spime duhet kisha ikë nga Shqipëria. Zgjidhja për këtë situatë sipas Bashës është një qeveri që kthen vëmendjen te fermeri. Do të keni një qeveri që vendos njeriu para oligarkut, që vendos 500.000 fermerë shqiptar para 5 oligarkëve. Kaq e thjeshtë është. Por ndryshe mendon qeveria, sipas ministrit të bujqësisë Bledi Çuçi, situata e krijuar nga pandemia Covid-19 nuk e ka prekur sektorin e bujqësisë. Bazuar në të dhënat e doganave, sipas ministrit, vetëm në muajin prill të këtij viti eksportet e produkteve bujqësore, sidomos fruta e perimet, u rritën me 14% krahasuar me vitin e kaluar. Teksa vizitoi nga afër një serë moderne që kultivon prej vitesh fruta e perime në Çerm të Divjakës, Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Bledi Çuçi, i jep edhe shifra optimiste për ecurinë e eksporteve bujqësore shqiptare në periudhën e pandemisë. Sipas Çuçit, të dhënat janë marrë nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave. Eksportet e produkteve bujqësore, sidomos e fruta e perimeve, u rritën me nivele dyshifrore dhe madje vetëm prilli krahasuar pra prilli 2020-s krahasuar me prillin e 2019-s, kemi pasur një rritje rreth 14% të eksporteve. Dhe gjitha vjen nga investimet që janë bërë në bujqësi, sidomos në sektorin e serave, që për Shqipërinë krijon një avantazh. Rritja e eksporteve sipas ministrit është fruti i investimeve që janë bërë në sektorin e bujqësisë. Pra një para publike që hidhet në sektor merren 5 mbrapsht në ekonomi dhe ky është një raport shumë i mirë që na bën entuziast. Brenda këtij muaji pritet të nisin edhe aplikimet për mbështetjen me fonde nga buxheti i shtetit për rinovimin e plastmasit të serave, kur fermerëve që do të aplikojnë do t'i rimbursohet të vëshëja e plastmasit. Në total, vendi ynë ka afro 1700 hektar sera dhe tunele plastike për prodhimin e produkteve bujqësore. Në Maqedoninë e Veriut nuk ka ende një datë për zgjedhjet e parakohshme të cilat u shtyn për shkak të situatës së pandemisë. Udhëheqësit politik do të takohen të hënën me presidentin në përpjekje për të dakordsuar datën se kur do të ftojnë popullin të zgjedhë parlamentin dhe qeverinë e re. Takimi i liderëve të partive politike parlamentare tek presidenti Stevo Pendarovski do të mbahet të hënën në ora 12, kanë konfirmuar nga kabineti presidencial. Në këtë takim liderët do të bëjnë edhe një përpjekje për arritjen e konsensusit për datën e mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Ndryshe, liderët e 7 partive, kryeministri teknik Oliver Spasovski dhe kryeparlamentari Tala Xhaferi, të martën u takuan tek presidenti Pendarovski, por pa arritur një marrëveshje për datën e mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Zgjedhjet duhet të mbaheshin më 12 prill, mirë po u anuluan për shkak të epidemisë së koronavirusit. Lideri social-demokrat Zoran Zaev në këtë takim prezantoi qëndrimet se zgjedhjet duhet të mbahen më 14 qershor, ndërkaq lideri i VMRO DPMNE-s refuzoi të flasë për datën derisa nuk plotësohen kushtet. Partitë politike shqiptare u prezantuan me qëndrimet se dritën jeshile për mbajtjen e zgjedhjeve duhet ta kenë autoritetet shëndetësore dhe se
prioritet mbetet shëndeti i qytetarëve. Opozita shqiptare me qëndrimin se zgjedhjet duhet të mbikëqyren edhe nga misioni i OSB Ohdirit. Presidenti Pendarovski dje vazhdoi situatën e jashtëzakonshme në vend edhe për 14 ditë të tjera. Për të kujdesur që njerëzit në mjedise publike të mbajnë distancë mes tyre si masë mbrojtëse kundër virusit në Singapur kanë zgjedhur një qenë. Teknologjia po ndikon fort në jetët tona, çdo ditë po përballemi me të, dhe risia më e madhe teknologjike vjen nga Singapuri, aty ku aktualisht çënohet edhe numri më i lartë i të prekurve me koronavirus në Azinë Juglindore. Bëhet fjalë për këtë robot, i cili ka si detyrë të njoftojë njerëzit në park që të respektojnë distancimin social. Let's keep Singapore healthy. Roboti me trupin e një qeni u lëshua në parkun qendror të shtetit aziatik, prezenca të cilit habiti qytetarët, ndërsa mori simpatinë disa të tjerëve që nuk guruan ta fotografojnë. Ai nuk le, por përmes një mesazhi zëri të regjistruar lajmëron kalimtarët që të qëndrojnë sa më të sigurt gjatë shëtitjes në park. Përmes kamerave të instaluara në trup, ai identifikon çdo kalimtar. Keep Singapore healthy. Qeni teknologjik i quajtur Spot mund të patrullojë deri në 3 km/h, ndërsa shumë shpejt pritet të gjejë përdorim masiv nga autoritetet shëndetësore në mbar botën. Spot ul ndjeshëm numrin e të punësuarve në zonë, por shman kontaktin fizik mes njerëzve. Mbrojtja e luleve në Turqi nuk është në një rregull fanatik, por një lloj trëndafili gëzon një status të veçantë. Ai quhet trëndafili i Ariut dhe këputja e tij gjobitet me 10 euro. Ky është trëndafili i Ariut dhe për autoritetet turke është një lule mos e prek. Është një nga bimët më jetë shkurtra, pasi jeton vetëm 10 ditë, gjendet në Konja dhe çel në lartësinë mbi 1000 metra. Kjo lule është një pasuri kombëtare dhe mbrohet nga Drejtoria Kombëtare e Mbrojtjes Natyrore dhe është ndaluar që të këputet apo të dëmtohet. Ata që e bëjnë diçka të tillë dënohen me një gjobë mbi 60.000 lira turke ose rreth 10.000 euro. Trëndafili i Ariut çel me ngrohjen e motit në pranverë, ndërsa në Turqi gjenden në 6 lloje të ndryshme. Vendet ku çel lulja mbahen të fshehta dhe nuk tregohen për qytetarët nga frika se mos e këpusin. Lulja ka efekte kurative për pacientët që kanë probleme me mushkrit dhe përdoret edhe në kozmetik për shkak të aromës tepër tërheqëse. Akrobacirat janë një sport i preferuar, por të xhongolosh me top ndërsa ke mbathur këpuc me taka nuk është e lehtë. Gjonglimi i topit është një ndër ushtrimet më të përhapura në botë, por a e keni provuar ta bëni sipër takave? Këtë sfidë ka vendosur ta marrë përsipër Rakel Beneti. E mbyllur në shtëpi, bukurosha 29 vjeçare ka sfiduar këdo, duke na dhuruar një nga shfaqjet më të bukura të saj. Përdorimi i topit dhe saktësia e saj të lënë pa mend. Madje ajo arrin deri aty sa xhonglon topin edhe e shtrir në dysheme. Braziliania është një ndër freestylet më të njohura në botë, me videot e saj që po bëjnë tashmë xhir në rrjetit. Video postuar së fundmi ka marrë mbi 337.000 shikime, si dhe shumë komente pozitive. Të nderuar televizionistë, këtu kemi ardhur në fund të këtij edicioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.